E ju përshëndetje, shumë mirë se keni ardhur tek video të Turbi Gaming, se kena kthehemi në video tjetër. Shive ka pas një update të Oxide dhe na e ka ndryshu vendet, e kena bo shtëpia tjera, kjo është shtëpia vogël që e kam bo, sa me ul me fjet, këne na kena bo shtëpia të madha bashkë me Dorin që është këtu me mu. Përshëndetje, mirë se keni ardhur tek kjo video e re. Njerëz, mos harroni me ba subscribe, play game, edhe mu mos harroni se kam ba shumë video me Oxide. Faleminderit, shife, si na keni supportu edhe na keni ba like edhe shumë shikime. Faleminderit, shife. Shikoni ta shife deri në fund videon, është e Renata këtu. Ta mbyllim qelësket, mos të lajmë. I pas ka baj ka dytë. I bukur. Bravo. Ky do pas ka lënë derë për me hi, e ka hivi për nejt bashk, sa të ndërtoj se ka ndërtua do. Doja një video shumë e gjatë dhe shumë e bukur, shife, shikojeni deri në fund. Një Ti video s'di të ku më ka kënaqshme. lënë ky derë. Aty, te afër meje. Po pra, po s'm ka lënë ky. Po, po di herë në për të. Gjuhë më shko hava kaletit. Po di, po, që, po nuk ka më lejon. Sa ka të mirë mua. Po, më lejon. Më lejon. Vune, vune. Ka lënë derë. Sa bukur e punë. Këtu kam bolli i bon kam. Të shife këna hava i vëllin bukit sa mirë. Atë jam jam një muaj shtu anësh. A, super. Super, sipe. S'ka dhe pse rrinë hapun aty. S'kush nuk më vjen po si. Po ja, mor, s'ka shans me një po sipër. Edhe në hypshin kena dyrt me unë. Si që më vjen. S'ka lidhje se na i kena dyrt. Me myll. Po, për. Po, Qa të lejon? Ma lejon me boj të këto. E, ua shipe. Bane tash myllë tash. Aty lene pak me i derë hapun. Lene pak me i derë hapun aty. Për. Më vjen që. Një të. Për derëve që ta kena derën me kaluar ne, në më na leju me kaluar ne në derë. Jo, s'na lejon. E shef, Vjen poshtë. ky po dhe të kati i dytë dhe prishe. Se lejon për si besan për muri këtu afër. Nuk e lejon. Po, prit me prish të murin. E prish, Po, po e bërë. qa nuk ta rek është mërë. S'munen. E ti dera, si me, e ti si me kaluar ne, në? E shef, jo është. Po bjen, po bjen. Se nuk ka ka. E, prish. Këtë e derë, më vjen. Nuk ka ka shife. Po, prit e herë, mos më lejon më vjen shkolla i to. Nuk më lejon në shkollë. Shumë zërë shife po të shife aty. S'ka si ide me ba. Prit e herë, prit. Më në ide tjetër. Tak. As, më në kaloj. A më në shpejt të një aty? A jo. S'len. Prit një sekund. Qa ke ba vetë, mu s'ma lejon po. Kështë e në një bëni një atë. Vune prapa drasën. A di që me ba? Me vua deri e madhe si hapet në dy krejt. Ishto. Vune, po nuk e di a mund. A mund me kalu. O, më. Prit që të më shkruaj. A po shkon pa një dhe dru? A Kam unë dru. Një dhe po do. Prit, një sekund. Na. Të prapë tash kënë të dru. Se ka të pozit dru. Në është të shife po na punon me vnu këto atë gjotën. A në më në i veni të pozit dru? Kena me bo shumë, shumë gjëra të bukura shqipe në këtë lojë, nuk si dhe së bëjë islam. Që dhe me ftyrën, si të frikshme shqipe. Po nëj. A dua i A, a shef? Hip, hip, pa, do të mund dhe ca të lush aty. Si me më dhe në të lush aty? Prit, prit. A thu punon me vnu shkallë më shqipe i to. Nuk e lehet pra, prit. Keni, kur t'hip qëta, do të mbyll derën. Edhe është e kaluar. Po marrë atë ide e mirë, Shqipe. Tash e to Shqipe nuk e muj këtë edhe në idea, nëse unë s'unë e gjë. 2018 la. Kalova. Lego pak? Ja mbylla. Tash do për i mollë dy dy, një i to edhe një i to. Honi. Në pa që gefte. Nuk me vënu edhe qatia Shqipe, si kena qatia sipër. Po, unë kam bu të po vetëm të ti tash. Pa prasë. O njerëz, e, kam goditur në të shtëpia e këtij Play Game, edhe nuk e lejon këti me punua se sen. Po po, nuk Edhe për një të ka ba shtëpinë e vogël sa me lënë shtratin, se kur tekun, me ardh prap të njëjtë vend i ku jena na. Se mu Shqipe nuk më nëzë, nuk ka punu në shtëpi tem. Po nuk ka problem, se sa të ri këto, nuk ka problem, se qa. Me lejt bashkë i kena. Kush e ka këtë shtu më në shtu? Po më duket me marrë të shafë. Jetë varë kush dojë më vrasë. Si kom me dera si për Shqipe. Pa thu Shqipe kish me e leju mi bo një sen i tonë. Knena. Nuk e lejoj, po nuk e lejoj. Vetëm priti herë na, priti herë. E, kush e ke di njerëz? Po Shqipe di kush e këtyra derës. Se më më. Vetëm nga sipër. Nga poshtë, nga poshtë, nga poshtë. Qa sa për e gjënë? Please, please. O, dikush aty na rratë dera. Please. Ikani, please, da. Open. Bro, no bro, no bro. Prit sa kam unë e shigjet. Help me. Del mërë, del mërë, del mërë. Del, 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 del. Hapje derën. Për për del jos, për. Help me. Help me. Come home, come home bro. Bravo. A bravo. Nuk e këtu. Po, Po bravo, rëzat s'ka bravo. pas. Se i vjen derës më shot. Ku je tash ti? Mërë, E tash i muj shigjetat të vendi. Hajde ta shqipim pak në katë dytë. Shqipe kena ndërtu me ide super, por problemi se rrini kjo sipër. Deshta për më ditë ditë qoftë. Oj, to a mundesh me mylli to? Si, pa mundesh me mu qati to? Ja. Jo. Po lejon. Po që vëna duhet që ti jam të sipër? U, prit. Po, ma lejo, ka. Bënde? Po, Vënë, vënë, vënë. s'ma lejeni të marrë. Vetëm i to. S'lejoj kënë tjetër ma shi, jo veç një atë. A se s'ka dhe po, s'ma dhe kush i të sipër. Prit se djeshtë të më bëj diçka, po po nuk e dia ma lejon. Ja. Nuk të lejo ka me mua atë. Po që po të një është të shile? Ma të është i në tokë. Po, më në gati, vetëm me më mbyll tash. Po, tash ti më njërin bëri to, s'ka të njërin të më jetën. Na do të me atë mbyll po. Takona si në hotel Shqipe. Ah, që bane, e mirë. Ah, ah, më që bane, e mirë. Jo, hajde që bona. Më një dorë, jam rësh. Me shumë një ide e bukur me bo këtë. A dali me tek qëmë se e këna vlës në ta shohë një në. Ulëm. Ti s'ke kam ullë për shkallë, vetëm në ullë ka shkallë të mija. Se s'kam bu për shkallë tjetër vetëm ta ullë. S'ka dhe për se unë nga shkallë të mija. O, njerëz sa bukur ka dalë. Njerëz, ja e të mbyllë dy gjama i to. Ati si për kam bo katin e dytë. Shishe, shisa bukur ka dalë njerëz, ja kam zi jetën. Shqipe një ide e bukur me i bashku shtëpi Hajde bashkë. shif edhe ti. Am to pa bukur ka dalë. Shumë e madhe, shumë e bashku e bukur. He, Kjo është djabina vogël që e kam përgjumë Shqipe, pra nëse ju ka pëlqyer kjo video lini një like, një subscribe, Po, mos po, po, harroni me i bë like, subscribe dhe dorit, gjithashtu dhe mu. Ishte një video e shkurt, por e bukur shumë për të parë. Kemi ndërtuar shumë gjëra, këto kam bërë gabimet teme, sa me fjet gjumë mos me më hup e gjërat, si i kam bërë. Pra, shqipe se që ditë ka shifemi në video e pjesës së katërt.